Me së vëri kështë e thonë që kam përthot këtë pejgamber. Në mënë si përmojnë e islamin në ngushtë që të në Medine, jemi të rësikun posashërisht atë rrugët e aleansave, cilat janë por rrugët e ashabëve për zhdukje e islamet dhe të muslimane. Këtë thotë që do t'i prej gjitha anëve të botës. Apo e brejnë që është realizuar kjo punë tash? Apo e brejnë? Pra prej gjitha anëve të botës, prej çdo vendi, shkojnë njerëzit në qafë. Dhe deni është të thotë të bimi manifestimi më i madh në dynja që po. Dhe sikur të lejohet, për shembull prej administratës të Arabisë Saudite, prej udhëheqësisë, prej mbretërisë, që të vinë njerëzit sa dojnë. Prej Turqisë, prej Indonezisë, prej Iranit, prej gjitha vendeve të botës. Të vinë sa dojnë. Sa jo më meneshën bon qave? Sa ishën të bu? Atje në Turqi presin 10 vjetë në ranë për me shkunat. 10 vite presin në ranë, kur i vjen në ranë, nisë nuk bunë me kanë numrin e caktum. Dhe kur afër 100.000 vetë në Saudi, kanë drejt një dërgu prej Turqisë. Nuk i pranoj ma shumë, sepse nuk ka mundësi. Mundësi nuk e. Po sikur të lejohet me shkuke, blokohet Mekka, blokohet Medinja, dhe nuk ka shumë. Pa aqë shumë njerëz mund më shumë. Aqë shumë njerëz kanë dëshim më shumë. Por më të vërtet një manifestim shumë i madh që është realizuar në këtë fjalë, në këtë ajet, i cili ka zbritur në shekullin e 7. Kurani është kitari për Republikën Vllazën. Pra, ndodhia e haxhit më të vërtet një ndodhi shumë e madhe, shumë e rëndësishme, për cilën ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është pyetur në transmetimin e Abu Hurajrës, se cila vepër është më e mira ta besimin në Allahun dhe pejgamberin e tij. Si përmendëm më herët, pastaj e pyetën dhe cila pasojë ja Rasulullah, cila është vepra më e mirë pas besimit, ta lufta në rrugën e Allahut. Lufta në rrugën e Allahut, me luftu me shpirtin, me pasurinë tonë. Pra, çfarë do të thotë lufta? Lufta, sikur që është transmetuar në hadithe të sakta pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që lufta përfshin 3 gjëra. Pra, lufta me gjuhë, thirrje, davet, me thirrje në Islam vazhdimisht. Pra, me kuptu ti si musliman që ti ki një rënë këtë dynjë, nuk e ardhë me hangër me pi e me manu shtëpia, nuk e ardhë për atë. Por na kemi ardhë me një detyrë, na ndërdojmë shtëpi, s'ka problem, blejme dhe kjerë, nuk ka problem, por duhet me di që mbi gjitha këtu e kemi një rënd, një detyrë, kemi ardhë për te. Dash bënë kryetari shtetit, dash bënë kryeministër, dash bënë ministër, e dash bënë drejtar, e dash bënë duhet me di ti si musliman që ti ki një rënd, një detyrë. Dhe këte kemi harrua vllazë musliman. Ajo detyra jonë është thirrja në Islam. Nëse nuk e ki këta, ta di që kam mungon një pjesë e luftës në rrugën e Allahut. Një pjesë e betejës në rrugën e Allahut. Dhe një pjesë shumë e madhe, kjo është pjesë shumë e madhe. Ndoshta prej kryesore. Ndoshta është kryesore. Se për atë dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në disa hadithe, ngjyra e dietarëve, me cilën shkruajnë, është më e vlefshme tek Allahu në xhelal se sa gjaku i shehidave. Pa thirrja vllazën tonë, me gjuhën tonë, me shkrimin tonë, është më e vlerë te Allahu në xhelal se vetë gjaku i shehidit. Prandaj kjo është një pjesë e madhe shumë e Islamit të cilën e kanë harruar shumë muslimanë. E kemi na hoxhën valla, ai na ka dhënë për xhumë, për bajrame, në për vakte të tjera, në për televizion. Hoxha po të kemi. Para te popullë si peshojnë i djallë që po falen, këtën qëre hoxha. Në ta kësë të po këj hoxhë, jo. Po kam mësu Kur'anin pak me lexua, a ne dhe që kam mësu? Hoxhë të këpo, për me marë titullin hoxhë duhet pak me kry shkollë. Nuk po taj hoxhë, nuk me ka musliman i mirë, besimtar i mirë, po hoxhë titullin së me, popullë në thënë që po falen, që kam qëre hoxhë. Shkësha në ditë me një gjëmatni hungës, muslimani ama me pas vakte, me thirrje në Islam, me kështu me vakte. Selamu alaikum hoxh. E kështu që do frasën mu valla. Sa jo ty s'po bëjnë sa hoxh. Ta bëjnë sa hoxh. Pse po fale, po flet për Islamin hoxh po. Çfarë po vlen? Prandaj vëllezër nuk është një pjesë. Pastaj pjesa tjetër është me pasurinë tonë. Lufta e Islamit me pasurinë tonë. Zeqati, dhënia e zeqatit. Diktaturë, sadakat e ndryshme, përgatitjet luftarake në kohërat e nevojshme, ndihma e muslimanëve, e tjera, gjitha ato, çka përgatitja kohërat kur duhet e kështu me radhë. Hyn
me pjesë të gjallë, luftës në rrugën. Dhe pastaj është e fundit me shpirë. Të cilën Allah dhul Gjelal gjithmonë e ka përmend fundit. Gjithmonë kur ka përmend luftën në rrugën e Allahut, e ka përmend luftën me shpirë në fund, me përjashtim një ajet. Me përjashtim vetëm një ajet e ka përmend fillim shpirtat, pastaj pasuri, sepse atje flitet drejt për luftën. Për vrasjen dhe vritje, për vrasjen dhe besimtarët që të vritën rrugën, të mbrojt fenë, të mbrojt vendin, të mbrojt derën e tyre çdo mëro. Se nuk është lufta mos e kupton dikush lufta me shumë bosh shkatrime, e uzurpime tokave, e krime ku ta diun. Islami don luftë që është e drejtë për mbrojtjen e drejtave njerëzore, për mbrojtjen e fesë, për mbrojtjen e vendit, për mbrojtjen e zullumçarëve të cilët, domthonë mbrojtjen atyre të cilët u bën zullum. Pa drejtësi e kështu me radhë. Natyrisht që sot perëndimi e thrasin në to me fjalët e tyre për diçka tjetër veprojnë dhe punojnë veprat e tyre. Sepse këto i kanë mirë pa besimtarë. Këto ide tona islame dhe neve na akuzojnë muslimanëve shumë herë që na jemi ata të cilët i bojmë ato të cilat ata i bojnë. Se kur nuk kanë shku muslimanë vllazën të ndërën kërkon me amor naftën dikune. As nuk kanë shku muslimanë dhe i vërtet, sinqert që kanë punu me islam, dhe është më rëndësia ajo që kërkon islami, jo ajo që bën një musliman. Se nuk është islami krejt ajo që bën hoxha, as nuk është islami krejt ajo që bën muftia, as nuk është islami krejt ajo që bën muftia në Arabi Saudite. Se shumë njerëz po e kuptojnë islamin që këtyre musliman. Ja, nuk kuptohet islami prej muslimanëve. Natyrisht ka prej muslimanëve të cilët për shembull e praktikojnë islamin 10%. Me gjithë vëzëllarët e djetarët e tyre, ka muslimanë të cilët e praktikojnë islamin 20%, 50%, 70%, 90%, 100% e ka praktiku pejgamberi sallallahu. Dhe shokët e tij, pas tij. Po s'mund të thonë dikush sot 100% e praktikon islam. Dhe Allah dhul Gjelal nuk e ka prej te 100% se e di që është e pamundshme. Është e vështirë, por kërkon ti me kanë atë rrugë. Pra është edhe kjo përfshin që thëmë. Pastaj është pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe cila është vepra tjetër që vjen pas saj. Tha haxhun mabrur. Haxhi pranë. Haxhi mirë, haxhi që kryer. Një person tha ja Rasulullah, unë jam tha shumë frigacar. Njëri tha pejgamberi tonë sallallahu alaihi wasallam, unë jam frigacar. I frigohen a shpatës shumë. Kësi frigacar asë të kaplet. I frigohen a luftës, Allah më s'na vot për tyne. Shumë ta e frigohen. I tha pejgamberi, helumme ila gjihadin, la qitale fi. Hajde të regoj për një gjihad, për një luftë, të nuk ka vrasjes. I tha për haxhin. Pra haxhi është gjihadi i grave, gjihadi i fëmijëve, gjihadi i pleqve, gjihadi i frigacarave. Për shemë të frigohen me dalë luftë në betejë. Mirë po me qëta te e ka vlerën e modë. Ashtë modë, sa që ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Haxhi pranum, haxhi mirë që kryet që zhduhet. Me ato rregullat e tij nuk ka tjetër shpërblim përveç të xhennetit. Prandaj njeriu vllazën. No hajtë që ka vakën, a ki mundësi, a pranon kushtet, nesër hanë shkome, po jam i ri, mos po bëj gjynohë, anet. Ti veç e vendosë dhe me po gjynohë, bëjnë. Se të tuj që shko, jam i ri, anet, mos po bëj gjynohë, ti veç e bënë gjynohë, matë malën gjynohë, kur e shkash. Etë shko, shko kryo hansë, dhe është detyrë njëtë njerë, ka arë shansa mundësia e shko kryo. Dhe këtëve pastaj shfat ta kam, hansë që të mund t'i pa gjynohë. Sa hanë shkeshin shah Allah ta, nëse është i pranun në atërështë. Dhe që ka të të matë, se vazë matë se sa gjenetin. Me thonë diku i vazaj vazën të nëmë, sot është ditë Bajrami. Me kanë thonë njerëzve që muftia e Kosovës, në gjamin e madhe të tafolin e mazën e Bajrami. Dhe aty, kanë me dhanë dhurata te për të mdhaja. Shola vjen e ditë të tjilë, po për shemë. Kanë me dhanë dhurata të mdhaja, të tjepen kjerve. Zerë. Kanë më dhanë ku të artivën, pasha, zotit, nuk i këshim zonë, rrugën, aton këton. E te i këtu nga këshino.